Shtetit, dhe kur s'jem konë punë shtetit, kur rrogë shtetit s'ke marrë, me thonë, sot be marrë një rrogë pe pres. Na me shtë gjohë, dhe me thonë, deri në 10 vjet me shtë gjohë kem jetu. So dele i ki? I kam për momentin 170. Qa ju buna? Sera po, dele po, dhem, dhi, lop, speca. Duhet me pas lidhje të fortë për e bo shtatë. A, dhe me thonë këto punë me të njefshme po shkojnë, a? Po e thom që ashtu. Përshëndetje miqtë e mi nga ona Dea. Sot ndodhem në fshatin Gjurgjevik i Madh, ku kom ardhë me taku fermerin Din Banusha nga Gjurgjeviku i Madh. Si je i nderum, si po kalon? Ku je tu na çu tek? 80. 80, 10. Jo. Mashallah, mashallah, sa shumë paske. Po, i ke. Sa jenë gjithsej? Po, me dhije me dhanë një 250. Me dhanë. 250. Hajde tash po hina pak mrena, pikësyra. Nashta nuk i pengojna, a Jo, këtina? ma si pengojmë kur që. Turta për dokën, se jenë të të hallakata. Ja, këto, të rritja. I pas kem mësu mirë. Që so ku merresh me Na këtë punë? merrëm me këtë punë pej, do me thonë që pej para lufte, mas lufte, gjithë ke mojtë dhen, dhe i lopë, shku ka pak. Sa i ke pasë në fillim? Po her ke ma shumë, her ma pak në varet, do me thonë, gjithë ke pas, A në dëna? gjithë po. A me ndën tash me rritë ujnë alo? Pa i valla me qitë situatë, jo se problem. Pse? I shku vetë s'po muj, plaki, po nga 60. Të rrita ki djem, më kujdes. Ja, po i shku jashtë, ka më Pse i lem e shku jashtë? Pse i la, pse po lipit ma mirë. Çka ju the kur i përculle për gurbet? Valla ju thash, ma mirë që tu, ma mirë që tu, po Nuk nguna, tash veç vetë me këtu. vetë, jo. So je i knaqshëm prej subvencioneve, Për shtetit. subvencionet mirë është, mirë. Për subvencionet mirë na kanë ndihmu shteti. Do të thonë me çdo subvencione po tjetër sa jo. Tjetër sa s'ke po. Cilat janë dobitë e mira që na i sjell? Për? Na sjellin dhe dobitë e Po do mira. të thonë na i kem dobit, shesum kingja, shesum, do të thonë çdo nevojë si lyp dikush kem kingja, kemi edhe kem, do të thonë ta na i majm. Kush ka nevojë për të na jo? Po që na i majm. Sa po kushton një? Pa më varet, pe 250, 200, A të ka ndodhur në herë me dhunë fal për dikon që s'ka ka pas. po. Do me thonë i kja krime dhe Ja, kom falë. qo të shpia, kom pasë se ka gjendja, si kom thonë, Allah, ka mos zotë, mirë, këj. Ka Shumë veprim i mirë. E soja ke pa ujrin kësaj pune. Pa, kështë që, na, i na kon, qysh me thonë, gjithë në vorën për tyne, në fillim se na kon punë shtetit, dhe kur s'jem kon punë shtetit, kur rrogë shtetit s'ke marrë, me thonë, sot pe marrë një rrogë dhe pres. Na me shtë gjohë, dhe me thonë, deri në 10 vjet, me shtë gjohë kem jetu. Kem punu ka pak privat, me shtë gjohë, kem shi, kem ble, kështu, që si thosh. Do me thonë që a kina një të veçantë prej këtyne? Jo, A kret njëjta? ja, ja, dhe, ra, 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 atje. Ha, shkuna i këqyrë pak. Po, marrë, ra, ato që. Hajde. So dele i ki? I kam për momentin 170. 170 Po. dele. Gjatë cilës kohë ki ma shumë shitja? Do me thonë, na për kurbana ma shumë shesë, mos është ndërkone kush aty. So po ndodh me i shit gjatë Bajramit? Pa, Festës? varet, varet, varet. Sa po të shkojnë? 3-4 copa mund me shit. 3-4 copa që është shit. No, shumë mirë. Harin kësaj pune jashtë Po, gjithë mirë. cili. Po pse zgjedhën nuk e kuptoj. Pse s'dujnë e punu? A ka punë këto? Po qysh s'ka, ma. Edhe në vendin tonë. Qa ju buna? Ja, jo, Qa ju buna, mërën? Jo, kur gja, po vetë. Po më dojnë që tash. Ja, ja, po vetë. Jënë mësu me mu. Jo, po ka dhe mrena se më zanë hera. Ja, s'ka rrezik prej tyne. Ja, po vetë janë turë. Tha që i ki edhe lopë qatë, Po, ja? ja, kështu ke, Hajtë, të qyrim edhe lopë pak. Bejtona ka pak paska. po. A? Po, po, Sera po, dele po, dhem, dhi, lopë, po, speca. Tënat. Uuu, që që lopë. Se lopë ti ke këtu. A, sa e mirë, sa e bukur që ke. Sa i ki këto, sa lopë? Po janë, do më thonë, 17 copa, po më thonë. 17 copa. Alla ila po më nësh, apo a lodhësh na i herë? Ile po lodha bo, po shka dhe bo? Po më njojnë, po më njojnë. Cilat ka kushtu ma shumë, cila kushton? Alla, Çfarë race janë? Këto më thonë drejt, këto i kem këtë shumë të unë klove tona, se s'blejnë, nuk Merrem, a di dhe me thonë me ble, me shite, me kështu. Po. Po, i kemë plodhe tona, i majmë tonat, jo me ble, me shite, me kështu, jo. E çfarë race? Këtu ka simentala, ka, me thonë, nga tona, në leje, shumë, ka pa përpara. Shumë mirë. S'pi shqetësojna ma shumë. Po dalim. Ja, s'e prita. Ha? S'e prita që ki që ka që shumë. Jo, më, pa, ta, Ta, ka tek, pe plotësojsha ta mund fjallën fermer. Pa jo, ta ma njerëz, po s'po muj me bo shtallë që duhet, me që shtu me mjetet mija, shako muj se. Të me thonë, nuk më me arrit me bu një shtallë prej Jo, pa ndihma. Ja, me problem. Me apliku apo aplikon? Valla jo, për shtallë s'kom apliku, s'kom mujt një parë freza me marrë, po marrë shtallë. Po t'ja, i ka, e ka marrë. shumë. Po shumë kam, po vës, Çka, çka? duhet me pas lidhje të fortë për me bo shtallë. A, të me thonë këto punë me të njefshme po Po, shkojnë, a? po thom që ashtu unë si pas meje, ama nashta s'është Çfarë? ashtu, po unë po thom që ashtu. Po çka po ta merr mendja ty? A është a s'është? Po, va, va, Çfarë tash për... si mas gjasa duhet me kanë si pa pas njerëz o problem. A ki harxhime? Se këto Ke dojnë një farë harxhime, po, kujdesit ke. madh. Do me thonë 400 thasë gruni kanë hongër dimën, do me thonë tash dimën si i shkoj. Sa për afërsisht po Tash. ki harxhime në to? Sa po Kem shkojnë? dhe bo shpenzime, jo vakcinimi, jo ato, jo ato, po ka shpenzime, po na mësu me to, pa ato s'po mujmë. Hala po më nevojë mi bajë qështu. A më tregon cilat raste smuren, marrin smujt keqe, dhe Po mas, cilat raste mas të zikë, ka dëmtohen. Ka pranvera që atëherë. Nëse më moj dimnit mirë, këtu në pranverë dalin dëpta dhe shkojnë dëm. A ke pas rast Po ku vjet, vitin e kalon, kom pas, jo, është i konë një farë një farë lloj, s'di ata në Prishtinë i theshin, do më thonë avuki, Prishtinë të ke jo konë një farë lloj smuja, ne kena. Kam shku dëm për 1400 copa vitin e kalon. Po, E sa je i lidhur me to? Se Pa qyre mirë. njeri nuk e bën veç për financa. Qyre, une jam i lidhën se unë i këshyri vetë, a kupton? Vetë i këshyri për që ta. Që dora e halal të kuft. Faleminderit shumë. Na si dhe për neve që jena konë. Faleminderit.